116 student nga Universiteti i Prishtinës kanë dalë në disa pika të rajonit të Prishtinës për të bërë matje në frekuencës së trafikut në qytete. Kjo po bëhet në kuadër të projektit të Ministrisë së Mjedisit dhe planifikimit hapsinor me organizatën zhvillimore japoneze JICA për identifikimin e ndotësve në rajonin e Prishtinës. Në marrëveshje me Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore dhe atij teknik, studentët punuan me ndërime në një 24 orësh të ditës së punës dhe vikendit. Në Zakete Hakaj, udhëhecse e Divizionit për Mbrojtje nga Ndotja Industriale në Ministrinë e Ambientit, shpjegoi sistemin e punës së studentëve që masin lëvizjen e veturave. Secili prej studentëve, apo çdo grup themi studentëve, janë ka dy, ku njeni student është një në anë të rrugës, tjetër është në anën tjetër të rrugës, për me mujtë me pa frekvencën e automjetëve në të dy anët. Këta i kanë numratort apo numrus, ku i kanë shenu me automjet, lojnë automjetëve të ndryshëm, në më thonë duke unis prej kerit, autobusit, kombit, kamionave, janë 5 lojet automjetëve, cilat gjatë kalimit ata i shtypin, punojnë 40 minuta, pas 40 minutave kanë 20 minuta pauz. Hakaj tha se projekti trevjeqar përmban disa komponente dhe pritet që të dalin me raporte vlerësuese sa i përket ndotësve të ajrit. Kemi fitu një mbështetje me projektin për kontrolin e ndotjes së ajrit prej agjensionit japonez për bashkëpunim ndërkombëtar, cilët po na ndihmojnë që ne ta përmirësojmë gjendjen e cilësisë së ajrit në Kosovë. Këtë rast ky projekt ka 8 komponenta dhe njëra prej komponentave që sot do të shihni edhe qysh po e bëjmë hulumtimin është edhe hulumtimi i trafikut apo hulumtimi i burimeve të lëvizshme të ndotjes, këtë rast automjeteve. Brenda projektit në mars të këtij viti ishte bërë edhe matja e ndotësve nga anvisëria dhe industria. Prishtina gjatë dimrit kishte ndotje ekstreme të ajrit, ndërsa në disa raste u priu qyteteve me ndotjen më të lartë. Veturat e shumta që qarkullojnë në kryeqytetin kosovar konsiderohen njëri nga shkaqet e ndotjes.